Zgjedhjet fillojnë dhe mbarojnë. Është 45 ditë, këtë herë ka qenë 30. Zonja Duma ka qenë aty? Ka qenë. Por nuk keni komunikuar? Absolutisht asnjëherë. Po si ka mundësi? Po zonja Duma nuk do të shikojë. Kështu që zgjedh këtë pjesën e injorimit, ndërkohë që un kam shtrënguar duart dhe për këtë mund të dështojnë gjithë. Un kam shtrënguar duart me të gjithë njerëzit që kanë qenë atë palestër. Nuk kam asnjë problem me asnjëri. Kjo nuk është personale mes nesh. Kjo është çështje politike, ne jemi kundërshtar, po ne nesër do jemi njerëzit që duhet ta çojnë Rogozhinin dhe Kavajën përpara. Nuk jemi ata që duhet të urrehen deri për zgjedhjet e tjera dhe nuk besoj fare tek Gymit.